Ka qenurimi i 10 vogëlushëve ndaj mësuesve të tyre në këtë ditë të veçantë. Tufat me lule dhe përqafime të ngrohta mes nxënësve dhe mësuesve kanë qenë disa nga momentet më të bukura në këtë ditë. Unë jam një ish nxënëse dhe vi shumë shpesh këtu në shkollë për të takuar mësuesit që kam patur. Kam shumë nostalgji nga kjo shkollë. Kam ardhur për të uruar mësuesën time kujdestare. I kam sjellur këtë të mdafilin e kuq. Lule, shumë lule. Një sport edhe dy buqeta. Nxënësi duhet t'ia tregojë gjitha mësuesit, e kupton, dhe mësuesi duhet të jetë shumë tolerant me nxënësit. Sot mësuesi unë i dhash lule dhe i dhash një çantë. Recituam, bëm një aktivitet në klasë dhe uruam mësuesen. Unë them mësuesit që ta kaloj shumë bukur këtë ditë sepse është një ditë shumë e veçantë edhe e gëzueshme për të. Ndërsa për mësuesit, kjo ditë është plot me emocione të veçanta. Është dita më e bukur e jetës sime. Lulet janë dhurata më e bukur për mua. Emocioni më i madh është kur vinë dhe të urojnë ata nxënës që ti nuk i ke më, që janë të klasave më të larta dhe urimet e tyre janë shumë më me vlerë. Tërë me kolegët kemi prenotuar një drek dhe do të festojmë së bashku. Festa e 7 marsit e ka zënë fillën e hershme që nga viti 1960, kur Shteti Shqiptar vendosi që kjo ditë jetë fest në shenjë për kujtimit të themelimit të të parës mësojnëtore Shqipe të Korçës, e cila u themelua më 7 mars 1887.